edhe ofruan asociacion dhe murë ngrushte nga treshja e madhe europiane, ndërsa Elan Anash, presidente Vjos Osmani, ka thënë ditët e iri. Këto komente i shkruan gazetaria e Kosovës në dialogu me Serbinë i ka bërë përmes një postimi në Facebook, pasi Gjermania dhe Franca dhe Italia e kanë refuzuar propozimin e ekzekutivit drejtuar nga Albin Kurti për të shkruar një draft për asociacionin, dhe njëjtë ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese deri në fund të majit. E rrëzuan Kosovën në 2 gjun, kur Kosova nuk ka lejuar të rrëzohet as në luftë as në paqe deri më sot. Është një procedur DVJ, i thotë pronarit para se të përfundon jetën çdo gjithë ditë, shkruajtë Iri. Sipasaj në këtë gjendje të mirueshme kemi rënë edhe këtë. Ajo e konsideron si fatkeqësi katastrofale. Ndryshe qeveria e Kosovës përmend ministrin e punëve të jashtme, Ndringa Gërvalla, i ka dërguar një letër asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës, në cilën janë zotuar se do të shkruajnë një draft status për asociacionin, dhe njëjti do të dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Për këtë veprim nga ekzekutivi kanë thënë se kanë pasur koordinim të plotë me presidentin Osmani për të dëmtuar vetëm pak kohë më pas. Nga zyra e presidentes, cilët bënë të ditur se e pare e vëndit nuk ka qenë konsultuar fare për të çështje.